Ambasada Amerikane dhe ajo e Bashkimit Evropian bëjnë thirrje që protesta e nesërme e opozitës të jetë paqësore, ndërsa shprehin mbështetje për të gjithat anëtarë të rinj të parlamentit që pranuan mandatet. Në deklaratën e saj, Ambasada Amerikane rrëzon kërkesën e Bashës për qeveri tranzitore dhe zgjedhje të parakushme. Ambasada e Shteteve të Bashkuara i konsideron qeverinë dhe parlamentin aktual të Shqipërisë të zgjedhura në mënyrë legjitime nëpërmjet zgjedhjeve të vitit 2017, të njohura ndërkombëtarisht. Ne vlerësojmë punën e mirë që është bërë në zbatimin e reformës në drejtësi në Shqipëri, si dhe përparimin në luftën kundër korrupsionit dhe krimit organizuar. Ka ende punë për t'u bërë. Deklarata vijon se ata ishin anëtarë të parlamentit që vendosën të braktisin mandatet dhe hoqën dorë nga detyrimet e tyre ndaj shqiptarëve. Duhet të lejojnë ata që duan të punojnë për të ardhmen e vendit të bëjnë punën e tyre. Ne mbështesim të gjithë ata që vazhdojnë të jenë përfshirë në procesin demokratik në parlament, në mënyrë që Shqipëria të vazhdojë të ecë para drejt andarësimit të Bashkimit Evropian. Në të njëjtën linjë është edhe delegacioni i BE-s, i cili veç protestës paqësore e mbështetjes për deputetët e rinj të parlamentit, kërkon menjëherë nisjen e dialogut. Tani është shumë urgjente të kapërcim situatën aktuale politike duke krijuar një platformë kombëtare të dialogut midis të gjithë palëve të interesuara, gjithashtu duke pasur parasysh zgjedhjet lokale që vijojnë në qershor. Shqipëria ka nevojë për një dialog ndërpartiak mbi reformat më urgjente, duke përfshirë reformimin e kuadrit ligjor zgjedhor në përputhje me rekomandimet të OSBE-ODIR.